Ministria e Punëve të Jashtme Donika Gërvalla ka thënë se Rusia ka ngelur e vetme në përpjekjen e saj për ta shtrëmbëruar të vërtetën, pasi dështoi thirrja për seancë të jashtëzakonshme të Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Kosovën. Një ditë më parë, vetëm 3 anëtar votuan pro mbajtjes së seancës në lidhje me 25 vjetorin e bombardimeve të NATO-s ndaj Çaqeve serbe. Ministra Gërvalla ka theksuar se Kosova ka qenë e gatshme për të paraqitur faktet rreth krimeve të Serbisë. Ajo gjithashtu ka falendëruar shtetet partnere të Kosovës të gatshme për të paraqitur para anëtarëve të Këshillit të Sigurimit faktet rreth krimeve gjenocidale të Serbisë ndaj popullatës civile në Kosovë. Përshëndetë megjithatë unitetin e partnerëve, miqve dhe aleatëve tam për moslejimin e mbajtjes së kësaj seance propagandistike, shkroi Gërvalla në Facebook, duke shtuar se Rusia mbeti e vetme në përpjekjet e saj të rrezikshme për ta shfrytëzuar Këshillin e Sigurimit për të shtrembëruar të vërtetën. Me vetëm 3 vota pro, mes tyre Federata Ruse dhe 13 abstenime, iniciativa e Rusisë nuk kaloi. Qindra masakra të tmerrshme që Serbia bëri në Kosovë, vrasja mizore e 1432 fëmijëve, përdhunimi i mirave grave, vajzave, burrave dhe fëmijëve, zhdukja e viktimave të luftës dhe shkatërrimi i pasurisë së Kosovës ishin dhe mbeten fakt. Ndërkaq, Gërvalla ka njoftuar se në Këshillin e Sigurimit të OKB-s ka qenë me ish deputeten dhe aktivisten Vasfije Krasniqi Gudman, si e dërguar e posaçme e presidencës për çështjet të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës. Gërvalla ka vazhduar tutje duke thënë se për 25 vjet të pas luftës, Kosova ka avancuar në demokraci, sundim të ligjit e respektim të të drejtave të njerëzit, ndërkohë që Serbia dhe Rusia kanë mbetur në të kaluarën e tyre të errët, që fatkeqësisht po i përcjellë edhe sot dhe që po i çon drejt izolimit.